German. Keşigon mezili mezili Luan Krasnici nja dhe regjina Almika. E, shoqja e ngushtë e Stravitis edhe e ringut, kampionja e botës të peshën 5,29-5,1 kg e qetë. E qoshja i qetë këndi Luan Krasnicit, bukur e Hakimi, vla madhi dhot, i ngren kishën e madhë, si për t'i thanë, mrekullin 18, e këtë gjë, ngrejmë dhe ne, por, ku, mu të shikoj Krasnici. E ka qenë ky episod, shkojmë edhe një herë. Bukur. Dhe randi fundi. Edhe 3 minuta. Edhe 3 minuta të ndërruar të shikuesve të platformës së digital bit. Edhe 3 minuta. 3 minuta do të parazohen me një hap të madh, gjigant për të kaluar në muajin tetor ku Luan Krasnici do të ketë përballë gjithmonë si masë thënies vërtet të Klaus Pietrangeli, menaxheri të fuqishëm, me Bielorusin Sergej Lajkovic, primari versionit WBO. Luan Krasnici është tërhequr, ka lëshuar pe, sigurisht do të përpiqet me energji që i ka mbetur amerikanit David Postis, të bëjë të pamundrën. E, ka marrë kundërgodit e Krasnici, edhe pse ka lëshuar pe të djathtë, është rrezikuar. Kujdes, kujdes, e, punon me logikën e aritmetikës, kujdes, jep një shmangu, mos marrësh asnjë goditje, nuk e pse tregohesh egoist për të dhënë goditje, përsëri Krasnici i rëshqit me të djatës, fitoko, është ullur, duhet penalizohet me faull, Postis, përpiqet, përpiqet Postis, të bëjë të pamundrën në këtë raund. Bukur. Ka shuar të djatë dhe Krasnici, përse një djata. Me sa duket kërkon të mbyllë para kohë, është një synim i maskuar i Luan Krasnicit. E pra në kujtojnë në 14 fitore të mbyllëra para kohë nga 28, pra ka 50% fitore të mbyllëra para kohë, Krasnici përse një të djatë të di. Ka lëshuar pak pe në fillimin e raundit të fundit, raundit final. Pastaj, ka marrë përsi për gjithçka. Me kurajën e ti, me guximin e ti, me trimrinë e ti. Bukur! E majtë e djathtë. Edhe ky raundi fituar përsëri nga Krasnici për t'i dhënë vulën në kësaj fitorjes të bukur. Krasnici. E, edhe 50 sekonda përsëri e ka situatën në dorë. Asgjë nuk mund të ndodhë. Është shumë i besueshëm në mbrojtjen e tij, i besueshëm në goditjet me të drejtën dhe me gangjen nga poshtë. Gjithmonë klasik, gjithmonë klasik. Po flet me vetë amerikani David Postis. Edhe 26 sekonda, 25, 24, 23, 22. Ka marrë fund, ka marrë fund. Një fitore e pritshme Luan Krasnicit. E kërkon të fitore me çdo kusht. E ka dhënë fjalën e burit dhe e ka mbajtur. Ka marrë fund. E, një fitore e shndruar në një triumf. Ka fituar besimin tek vetja. Ka fituar zemrat e tifozris. Ka ngritur dorën lartë si një fitimtar. Të janë fansët e ti, të janë fansët e ti, fansët e ti. Ja dhe një përshëndetje të njerëzore, ju është të boksi, se si, nëse Postis nuk do t'ullë të kokën do t'ishtë një ndeshje, edhe me Eduard Trokitur. E pra, ja dhe Tristan Schmidt, Klaus Peter Kohl, se vërë pranë logaritë për të torin e arshëm. E, e, good fight, good fight. Bukur, bukur, David Postis, good fight, një. E, luftimi bukur, i thotë Krasnicit. Krasnicit gjithë si, ka dalë me do shenja nga kjo ndeshje ku Postis. Atjerë kur nuk pritesh, lëshonte, godije të forta me të djathën e ti. Edhe njerë, e pra, kjo është Luan Krasnicit, që e ka lidhur jetën
me sportin e bukur të boksit, një sport që e kam përëruar, një sport që i përshtatet karakterit të tij, prej e madhësori, por tashmë kujtojmë që Luan Krasniqi, tashmë është diplomuar, edhe ka marrë diplomën për menaxhim në shkencët ekonomike, ashtu si kam bërë parati të vlezit Vladimir dhe Vitali Klitschko. E pra, pritet vlerësimi tre gjyqtarëve anësor, është një fitore e pa diskutueshme, asgjë nuk mund të ndodhë. Luan Krasniqi ka rifituar ndaj vetes, ka gjetur veten, edhe pse bën gabim që ikën në mbrapa, shmanget do të shmanget majtas djathas, sepse mundet të ta shoqërojës sulmin e ti me trup edhe rivali për balë. Qikojme edhe pikat, sigurisht një fitore pasër 3-0. E pra, gjithmonë sporti boks që kërkon shumë forcë fizike, dhe që ka në mbresit të ti, në thresit të ti, në natyrën e ti, shumë sekretët të ti zbuloj në këtë mbremje Luan Krasniqi. E 99 me 91, përsërin 99 me 91, Luan Krasniqi ka fituar bindshëm 3-0. E urime Luan! Urime, platforma digital do tjetë përsërime ty në të torin e arshëm. E, flamur të kuq, vala viten, gëzojnë zëmat e shqiptarëve nga do që janë, sigurisht gëzojnë edhe gjermanëve, e kanë tashmë si djalë në tyre dhe